Beatrix në gjendje të rënd psikologjike, më ndihmoni. Këngëtarja Beatrix Ramosaj duket se ende nuk e ka kaluar periudhën e vështirë të përballjes me realitetin jashtë shtëpisë së famshme në Shqipëri. Në një Insta story Beatrix ka kërkuar ndihmën e ndjekësve në rrjetet e saj sociale për të ndarë me ta këshilla për të kaluar gjendjen e vështirë që ajo po kalon. Hey, miq virtual, sot do të doja t'ju njihja pak më shumë. Për ulësisht, ju ftoj të ndani me mua histori tuaja në përballje me bullimin dhe dhunën. Si e keni te i kaluar? Çfarë ju ka ndihmuar? Shpresoj që kështu mund të frymëzojmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin. Pres me padurim t'ju lexoj, jam e bindur se kam shumë për të mësuar. E juaja Triksa, shkruan ajo. Disa ditë më parë, ajo ndau me ndjekësit e saj historinë se si ishte e bullizuar në rrjetet sociale për shkak të marrëdhënies që ajo kishte krijuar brenda shtëpisë me aktorin Donald Veshaj. Ajo u shfaq duke qarë në video, duke treguar se sa shumë e kishin mallkuar dhe ishin vënë kundër duke krijuar një gjendje të vështirë për t'u superuar.